Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicion në lajmeve të orës 11:00 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një shpërthim i madh ka ndodhur dje pas dite në Ferizaj, në një nga lokalet e një qendre tregtare. Nga ky shpërthim, që dyshohet të jetë shkaktuar nga një bombol gazi, kanë mbetur të lënduar mbi 40 dhe të lënduar janë transferuar në QKK, tre prej të cilëve janë në gjendje më të rënduar. Ndërkohë, në klinikën intensive në QKK janë duke u trajtuar 5 pacient, të cilët janë në gjendje më të rënd. Ndërkohë, anesteziologu Shaqir Uka, në një lidhje të drejtë për drejtë për RTK-n, ka bërë të ditur se gjendja shëndetësore e pacientëve për momentin është stabile, edhe pse sipas tij, me këtë shkallë të djegjes, këta pacient hyn në radhën e atyre pacientëve që janë të rrezikuar. Ai theksoi se QKK nuk ka një qendër speciale të trajtimit të djegjeve dhe duke pasur parasysh se shkallja e djegjes është më e lartë se 35%, disa pacient kanë nevojë për trajtim jashtë vendit. Nëruar shikues, do të lidhemi drejt për drejt tani me pamje të drejt për drejt nga konferenca e kryeministrit në detyrë, Abdullah Hoti. Ministrin e Shëndetësisë dhe për t'ju informu për veprimet që kemi ndërmarrë në funksion të... Të nderuar shikues, tani do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e kryeministrit në detyrë Abdullah Hoti, ndërkohë që i shoqëruar është edhe nga ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj. Strategjia e imunizimit kundër COVID-19 është bërë një punë e madhe e komitetit të imunizimit, kuadrit të Ministrisë së Shëndetësisë me pjesëmarrje të doktorëve, të zyrtarëve tjerë nga instituti dhe nga qendra klinike universitare për të përgatitur strategjinë e imunizimit, e cila do të kalojë, besoj, shpejt në komitet, do të miratojë imunizimit, edhe pasaj do të vjen për qeveri. Miratim edhe në qeveri. E mira këtij dokumenti është përcaktohen qartë prioritetet e vaksinimit të qytetarëve me vaksinën kundër COVID. Dhe mandej, ashtu si na vinë sasit e vaksinave, ne bëjmë vaksinimin e grupeve të qytetarëve si pas këtyre prioriteteve. Fillimisht mjek dhe stafi tjetër shëndetësor, duke qenë se këta janë në ballë të pandemisë. Dhe mandej, personat mbi moshën 65 vjeçare, duke fillu nga personat më të moshuar, edhe duke ardhë më poshtë. Personat që kanë rrezikshmëri të lartë, edhe kjo rrezikshmëri përcaktohet nga lista e smundjeve që përcaktohet nga Komiteti i Imunizimit. Strategjia parashën në detaje veprimet konkrete që janë ndërmarrë deri më tani, nga institucionet shëndetësore, përfshi institutin, edhe veprimet konkrete për të kriju kapacitetet e nevojshme për këtë vaksinim, të shpëndarë në gjithë Kosovën, në gjitha komunat, duke integru qendrat e mjekësisë familjarë, dhe tash në bazë të kësaj strategjie, komunat, përmes qendrave të mjekësisë familjare, uzohen në tutje që të përgatisin listat e qytetarëve, si pas këtyre prioriteteve. Pra mjekët, personat mbi moshën 65 vjeç, si pas moshës tyre, nga mosha më vjetër duke ardhë poshtë dhe personat me rrezikshmëri të lartë, edhe do të bëjnë publike listat e qytetarëve, se cilin qendër të mjekësisë familjare, me emër dhe mbi emër të qytetarëve, që do të vaksinohen si pas afatit kohë që neve na vinë vaksina. Kapacitetit ditor i institucioneve shëndetësore në Kosovë, pra qendrëve të mjekësisë familjare, në koordinim me institutin, është dhe vaksinohen rreth 20.000 qytetarë brenda ditës, të shpëndarë në gjithë Kosovë në rjetin e qendrëve të mjekësisë familjarë, dhe kjo neve në jetë komoditetë mjaftushën që për një periudhë shkurt kohore, varsisht, sigurisht nga numri dhe sasia vaksinëve që pranojmë, ne të vaksinojmë pjesë konsiderueshme të qytetarëve në Kosovë. Kjo është të parë. E dyta, dëshiroj të ju informoj zyrtarisht, formalisht, pas bisedave që dje ka bërë Ministria Shëndetësisë, grupi punus, komisioni, në fakt, që negocion në emër të qeverisë,
për siguru vaksinën. Dje janë konkretizuar bisedat me Pfizer për 535.000 vaksina. Janë konkretizuar gjithashtu bisedat edhe me Austrin për 600.000 vaksina. Dhe me Covaxin janë më herët janë kryer gjitha procedurat e aplikimit edhe bërjes pjesë Kosovës të koalicionit Covax për 720.000 vaksina. Kemi siguruar edhe buxhetin, siç e dini, u miratu buxheti për vitin 2021 dhe janë ndarë 40 milion euro vetëm për vaksinën anti-Covid, kështu që ne jemi plotësisht të përgatitur për këtë proces të rëndësishëm. Ne presim që, sikurse në vendet e regionit, vaksinat e para të vinë në shkurt, cila do të shpërndahen sipas strategjisë imunizimit se nësa po e sharuva. U besoj që është bërë një punë shumë e mirë edhe nga Komiteti Imunizimit, duke vendosë këto prioritete, që të mos ketë askush diskrecion se kush vaksinohet, po të ketë një prioritet në këtë drejtje, po edhe nga Komisioni brenda Ministrisë së Shëndetësisë, që të konkretizojmë referimet konkrete ligjore sa përket të sigurimit të vaksinave. Në ndërkohë që po merreme me menaxhimin e pandemisë, besoj në mënyrën më të mirë të mundshme, është lajmi mirë që numrat kanë rënë, numrat e të infektuarve në baza ditore kanë rënë, ne jemi duke i mbikëqyrur nga afër, duke rishiku çdo të premte strategjinë e re dhe zbatimin e masave dhe duke bërë rikategorizimin e komunave në përputhje me situatën e re të krijuar. Këto masa, kam thënë disa herë, janë marrë model edhe nga vendet e tjera. Ne do të vazhdojmë të mbajmë fuqi këto masa në mënyrë që të përgatitemi që gradualisht të hapet shoqëria, të hapet ekonomia në javët e ardhshme dhe veçanti të bëhemi gati për fillimin e vitit të ri shkollor në 18 janar. Unë ftoj ministrin të shkurt të flasë për vaksinën dhe mandej doktor Nasirin për strategjinë. Më falënderit, kryeministër, nduar shtetar, edhe ju media, profesor Ramadani. Më lejoni të theksoj në fillim se gjithë kjo punë dhe ky angazhim, si detyrë, si obligim ligjor dhe kushtetues, është udhëhequr dhe është siguruar nga Kryeministri i Republikës së Kosovës, Dr. Abdullauti. Pa hapjen e dyve dhe pa komunikimin qoftë me partnerët ndërkombëtar, duke filluar nga Komisioni Evropian, shtetet individuale veç e veç, edhe partnerët tjerë, Ministri i Shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë, instituti, ekipa, do të kishin të pamundur konkretizimin e saktë të marrjes së vaksinës anti-Covid. Faleminderit kryeministër. Siç e kemi bërë të ditur dje, edhe në kuadër të angazhime konkrete të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe Ministrisë së Shëndetësisë për sigurimin e vaksinave kundër COVID-19, kemi marrë konfirmimin nga kompania Pfizer për sigurimin e 500.000 dozave të kësaj vaksine dhe pjesa tjetër që do të fillojë diferimi edhe prej 35.000 tjerë duke filluar nga muaj i shkurt. Këtë konfirmim e kemi marrë ditën e djeshme pas një seri takimesh dhe negociatash me këtë kompani, vaksina se cilës është e para që është aprovuar për përdorim në kuadër të përpjekje globale për mbrojtje në kundër COVID-19. Të ndërruar të praneshën, gjatë kësa jave, Ministria Shëndetësisë dhe kompania Pfizer do të finalizojë edhe aspektet teknike që kanë të bëjnë me sigurimin e këtyre vaksina. Si pas dakordimit me dispalve, ashtu si që potencova, dozat e parë të kësaj vaksinë në Kosovë do të arrinë në muajnë shkurt. Në të njëjtën kohë, ju kemi njoftuar që kemi punuar që prej kurrikut dhe gushtit edhe me mekanizma tjerë për sigurimin e vaksinave anti-Covid, si që është mekanizmi COVAX, në të cilin kemi aplikuar në fillim të dhjetorit për vaksina brenda afatit të caktuar prej tyre për sigurimin e vaksinave të tjera. Kemi konfirmimin që Kosova është në listën e shtetet për të cilat COVAX do të ndaj falas vaksina për 20% të popullatës, që në rastin e Kosovës i bie që ne do të marrim falas për 360.000 qytetar, apo për këtyr në shifra 720.000 vaksina. Kosova ka vendosur edhe pikën kontakti zyrtar me COVAX,
lidhur me vaksinat dhe deri tash ka ndjekur secilin udhëzim që është kërkuar me qëllim që të jemi përfitues me kohë, sikur se shtetet tjera nga ky mekanizëm. Krahas aplikimit zyrtar, më herët është bërë edhe aplikimi për asistencë teknike me qëllim të rritjes së kapacitetit për administrimin korrekt të vaksinës pas ardhjes së saj në Kosovë, që do të thotë rritjes, shpërndarjes dhe dhënies së saj për popullatet me prioritet të grupeve të caktuara, për të cilat do të fletë profesor Nasir Ramadani. Me qëllim të vaksinimit të suksesshëm, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik Kosovës ka përcaktuar edhe target grupet për vaksinim sipas kategorizimit dhe tash të cilat janë në vendosur në komitetin për imunizim. Me një fjalë, qytetarët e nderuar, media, të gjithë qytetarët që duhet të vaksinuar dhe të vaksinohen, dhe tani më kjo është e siguruar. Për këtë qëllim e potencoi edhe kryeministri, janë paraqitur 40 milion euro për vaksina dhe nevoja tjera lidhur me COVID-19 dhe vaksinat, ashtu si që thamë, do t'jepen falas për popullatën. COVAX dhe Pfizer nuk janë të vetë më të mundësi që ne kemi shqyrtuar për sigurimin e vaksinat, kemi kontaktuar, identifikuar dhe negociuar edhe me shtete veç nga Bashkimi Evropian, duke filluar atë që ka bërë kryeministri me Komisionin Evropian dhe me vende tjera të Ballkanit Perëndimor. Derisa në këtë proces, dua të falenderoj që kemi mbështetjen e plot edhe të partnerëve tanë. Ajo që Ministria kërkon nga qytetarët e Republikës së Kosovës është që të besojnë në këshillat e profesionistëve shëndetësor, të bëhen gati për vaksinim dhe të ndjekin vetëm udhëzimet e institucioneve përgjegjëse. Në fushat informuese, sigurisht do të paraprij gjithsesi vaksinimit kundër COVID. Ne ndesim të përkushtuar që qytetarët të sigurojnë mbrojtje shëndetësore, vaksinim gjithpërfshirës dhe në këtë rast u bëj thirrjeve grupeve të caktuara që të shfrytëzojnë edhe vaksinimin kundër gripit sezonal, meç ministria për kundër skeptikëve që kanë hedhur akuzën vazhdimësi, ja ka dalë të sigurojnë mbi 220.000 vaksinat e gripit sezonal dhe të mbrojë qytetarët e saj. Deri në fillim të vaksinimit kundër COVID-19, i bëjmë thirrje popullatës që të zbatojë masat në fuqi, duke mos neglizhuar për asnjë rast situatën e cila ende serioze dhe meriton kujdes maksimal. Pra, bartni maskat mbrojtëse, ruani distancën dhe mbani higjienën personale dhe kolektive. Faleminderit shumë. Të nderuar kryeministri i Republikës Kosovës, të nderuar ministër, të nderuara media dhe qytetarë të nderuar, më lejoni tashmë që pas fjalës së kryeministrit dhe ministrit të shpjegoj çështjen e strategjisë së imunizimit anti-Covid, duke pas parasysh se tashmë Instituti Kombëtar Ekspert, Instituti Kombëtar Realitet në bashkëpunim me ekspertët shëndetësorë dhe të Ministrisë së Drejtësisë në kuadër të Komitetit të Imunizimit e kanë përpiluar strategjinë për imunizim anti-Covid. Dhe kjo strategji faktikisht është bërë duke pas parasysh të gjithë hapat e nevojshëm të cilën Instituti Kombëtar ka bërë gjatë tërë vitit në përcjellje situatës epidemiologjike dhe planifikimin për vaksinën anti-Covid, e cila tashmë është në dispozicion dhe varësisht prej kontingjenteve të cilat vinë, Instituti Kombëtar dhe Komiteti i Imunizimit kanë përgatitur disa scenario, të cilat praktikisht do të mbulojnë tërë territorin e Republikës së Kosovës me ekipet e veta të cilat gjenden në qendrat kryesore të mjekësisë familjare. U përmend këtu se faktikisht ne në fillim kemi filluar dhe asistencën teknike kemi dorëzuar më nëse 7 nëntor, kërkesa për vaksinë në COVAX faktikisht është bërë më 7 dhjetor, dhe projekti zinxhirit të ftohtë që është në procedurë të përfundojë nga Ministria e Shëndetësisë për kapacitetet maksimale të ruajtjes dhe shpërndarjes së vaksinës, por jo vetëm COVID, por të gjitha vaksinave, duke pas parasysh se ju tashmë e dini se në Republikën e Kosovës ne kemi një traditë të gjatë dhe të suksesshme në programin e zgjeruar të imunizimit për fëmijët, të cilët vaksinohen me 10 vaksina preventabile dhe me një sukses mbi 95% që është për lakmi edhe për shtetet më të zhvilluara në botë. Dhe në kuadër të këtij projekti dhe të kësaj përvoje, ne kemi ndërtuar strategjinë e imunizimit anti-Covid dhe në këtë janë hapur dyert nga ana e kryeministrit të Republikës së Kosovës, që ne faktikisht të mund ta zbatojmë tashmë këtë strategji në tërë territorin e Republikës së Kosovës, duke pas parasysh se ne tashmë në dispozicion kemi mundësi të kemi post Pfizer që u përmend këtu, edhe vaksinën Moderna, edhe AstraZeneca, edhe CureVac, pra cilat do vaksinë, të cilat ne tashmë jemi në rrugësi për që të sigurojmë,
ne jemi të gatshëm që ta zbatojmë në teren, në bashkëpunim me të gjitha qendrat kryesore të mjekësisë familjare. Duke pas parasysh se ne tashmë kemi bërë edhe përgatitjen për thirrjen e personave me emër dhe mbiemër, siç tha kryeministri, të gjithëve në territorin e Republikës së Kosovës, në termine të caktuara, në çdo punkt të qendrave të mjekësisë familjare, në këto qendra ekziston një web aplikacion i cili tashmë do të fusë në databazën e vetë të gjitha të dhënat për vaksinim, sepse këto duhet të përcillen, e dini se jepen edhe në dy doza dhe pastaj përcillet secili qytetari i Republikës së Kosovës kur e ka marrë vaksinën dhe është imunizuar. Pastaj secili person i vaksinuar do të pajiset me një kartel të imunizimit për vaksinën anti-Covid. Kjo është kartel ndërkombëtare pra pranuar dhe do të jetë universale për qytetarët, për të gjithë ata të cilët janë të imunizuar që ta kenë dokumentin se e kanë imunitetin solid ndaj COVID-19, i cili u shërben për çështje të shumëbojshme të tyre në jetën e përditshme. Dhe kategorit prioritare, pra e përmendi ministri, këto janë tri kategorit kryesore, punëtorë, shëndetësorë, gjithë personat mbi 65 vjet që varësisht prej kontingjentit do të ndahen në shtresa moshore, dhe pastaj të gjithë personat në rrezik të lartë me sëmundje kronike të traktit respirator, me sëmundje kronike të zemrës, të veshkave, mëlçisë, sëmundje neurologjike, personat me aftësi të kufizuara, me diabet, me disfunksione të mëlçisë, të sistemit imunitar, personat obez, antarët e familjes e pacientëve në rrezik të lartë, personat që kujdesen për të moshuarit, punëtorët që ofrojnë shërbime në shtëpi të pleqve, punonjës të kujdesit shëndetësor, pastaj personat e moshës mbi 40 vjeç, punëtorët e arsimit, policia, ushtria, stafi në institucionet të rëndësishme shtetërore dhe punëtorët e sektorit publik. Pra gjitha këto janë planifikuar, siç e dini, që Kosova të mbulohet në mënyrë të 100% me imunizimin me vaksinën COVID-19. Pra, ne kemi planifikuar për tërë popullatën e Kosovës. Pastaj kemi planifikuar në scenarin e dytë për 75%, duke pas parasysh të arrim imunitetin kolektiv dhe mos të ketë përhapje epidemike të virusit në Kosovë, dhe pastaj sipas planifikimit në fillim kemi thënë se do të vinë vaksinat Covax siç u përmend 20% dhe planifikimi i vaksinimit masiv të popullatës të kategorive caktuara me 30%. Pra varësisht nga kjo arritje, po them edhe një herë, popullata e synuar është gati që të vaksinohet nga ekipet që tashmë kanë një përvojë të duhur me kapacitet 20.000 doza në ditë, pra është një kapacitet solid për shtetin e Kosovës, kapacitet i menaxhimit të jetë efikas të dhënjes së vaksinave me kohë. Pastaj, planifikimi i kapaciteteve për të gjitha komunat e Kosovës dhe distribuimi në tërë territorin e Kosovës i garantuar me zinxhirin e ftohtë, pa marrë parasysh cilin lloj i vaksinave është në çfarë kushte të ruajtjes përdoren. Pandaj, përveç procesit të aplikimit, janë ndërmarrë të gjitha këto masa që përmendi tashmë ministri i Shëndetësisë, pra është formuar Komiteti për Imunizim, janë bërë vlerësimet e përgatitjes dhe gatishmërisë së vendit, gjitha këto në koordinim edhe me faktorët me partnerët ndërkombëtar, OBSH, UNICEF dhe Banka Botënore, dhe pastaj shpërndarja kombëtare e planit të imunizimit, vaksinimit faktikisht që do të bëhet nga çdo komunë në mënyrë të detajuar nga shtabet komunale dhe qendrat kryesore të mjekësisë familjare. Dhe gjitha këto përgjithësi dhe sistemet regulatore, pra do të rishikohen çdo dokument në çdo etapë të zbatimit të vaksinimit me kohë që mos ketë ndonjë pengesë eventuale. Gjithashtu, janë dhënë edhe rekomandimet që më shumë kanë të bëjnë me kujdesin pastor shëndetësor për çdo detaj të shërbimeve të vaksinimit, të ekipeve të vaksinimit dhe të gjitha masave tjera të trajnimeve të cilat tashmë janë kryer, kanë mbetur vetëm edhe trajnimet e fundit që të bëhen për ruajtjen dhe shpërndarjen e vaksinës kur të vinë prej distribuimit qendror deri në periferi në çdo punkt të çdo institucioni shëndetësor në Republikën e Kosovës. Gjitha këto pra janë në mbikëqyrjen e Institutit Kombëtar dhe do të ketë një garancë për shpërndarjen me kohë, dhënien me kohë dhe mbulimin me kohë, krijimin e imunitetit solid për tërë popullatën e Republikës së Kosovës. Ju falënderoj. Dje pam që ndodhe një shpërtim në Perizaj nga i cilin betën të lënduar mbi 20 persona, ma dje nga ta dhe në gjendje shumë të rëndë. Se Kosova nuk e ka endë një shërbim shëndetësor për djegje dhe a keni ndërmarë ju diçka në këtë drejtim, a ka gjasa të bëtë një shërbim i tjilë. Mu vërtim dje keqë për rrasën që ndodhe dje, dhe sot edhe njerë për para juve shprej kishardje për familjet e personve që kanë qenë të përshirë. Ju keni pa që nuk ka qenë kjo rasti vetëm, edhe në kaluarën ka ndodhë është e domosdoshme që ne të ndërmarrim veprimet e nevojshme
për të mbikëqyrë shfrytëzimin e gazit edhe për industri, edhe për familje, edhe për qëllime të tjera. Në këtë drejtim jemi duke u kujdesur, ndje kam pasur disa biseda me ministrat përkatës për të pa një proces të mbikëqyrjes e licencimit të mënyrës së shfrytëzimit të gazit për çfarëdo qëllimi tash sa i përket çështjes trajtimit shëndetësor. Besoj që institucionet tona shëndetësore edhe në këtë rast dhe në gjitha tjerët kanë ofruar shërbimet e nevojshme në mënyrë specifike për djegjet. Besoj që emergjenca përmes mandej klinikave tjera, shërbime tjera shëndetësore nuk kanë munguar në këtë drejtim. Unë juroj shërim të shpejtë atyre që janë lënduar në këtë aksident. Të nderuar shikues, kemi ndjekur kështu edhe konferencën e drejtë për drejtë të kryeministrit në detyrë Abdulla Hoti, ministrit të shëndetësisë Arben Zemaj dhe drejtorit të Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani në lidhje me planin e vaksinimit në vendin tonë, me që tashmë është bërë ditur që 500.000 vaksina kanë arritur në Kosovë nga kompania Pfizer dhe një kontingent prej 360.000 vaksina shpritet të vinë në Kosovë nga kompania Covax. Ne do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera nga vendi, përkatësisht nga komuna e Ferizajt, ku atje po vazhdon trajtimi i pacientëve të cilët kanë pasur lëndime nga shpërthimi i djeshëm. Drejtori Jeton Zeqiri tregon për gjendjen aktuale të pacientëve të cilët po trajtohen. Në spitalin e përgjithshëm të Ferizajt janë trajtuar 44 pacientë dhe prej tyre 14 pacientë janë hospitalizuar në spitalin ton dhe pas gjendjes shëndetësore dhe pas observimit tash për momentin në spitalin ton janë vetëm pas 5 pacientë të cilët janë të hospitalizuar dhe pacientët në koordinim me klinikën e kirurgjisë plastike në qendrën klinike universitare, ne do të jemi në bashkëpunim që trajtimin e më të tjeshëm ta bëjmë në koordinim për arsye se i takon kirurgjisë plastike dhe trajtimi i tillë do kërkon nivel terciar, mirë po për shkak të numrit të madh të pacientëve dhe mas ngarkimit të qendrës klinike universitare, ne kemi qenë të detyruar për hospitalizim në spitalin tonë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë ka reaguar pas shpërthimit të bombolës së gazit në Ferizaj. Nga ambasada amerikane kanë shprehur dhimbje të thellë për të gjithë të plagosurit dhe familjet e tyre. Dhimbjet më të thella për familjet e atyre që u lënduan në shpërthimin e djeshëm në Ferizaj. Ju urojmë shërim të shpejtë dhe të plot, shkruat në reagimin e ambasadës. U kthehemi informacioneve nga pandemia COVID-19, 52.333 qytetarë të Kosovës janë infektuar me SARS-CoV-2 prej 13 marsit, kur edhe janë paraqitur dy raste të para pozitive me këtë virus. Deri më tani, 1355 persona kanë vdekur si pasoj e këti virusi. Aktualisht, në vendin tonë janë 7600 raste aktive me COVID-19, deri sa gjatë 24 orëve të fundit, IKSHP ka raportuar për 4 persona të vdekur nga SARS-CoV-2 dhe 199 raste të reja tashmë të konfirmuara. Rreth 11.000 punëtorë kanë humbur vendet e tyre të punës në sektorin e gastronomisë si pasojë pandemisë. Shoqata e gastronomëve të Kosovës thotë se gjendja e sektorit të gastronomisë është mjaft shqetësuese, ku sipas tyre 89% e bizneseve kanë punuar me humbje të thellë. Ata kërkojnë zgjatjen e orarit të punës. Nëse shohim atëherë tregun e punës, ne mund të konstatojmë që diku më shumë se 42% të bizneseve kanë raportuar që kanë larguar punëtorë nga puna, ndërsa kur i kemi intervistuar punëtorët, marxha gabimit ka qenë 0.3%, e cila është shumë e prafërt, dhe dikur rreth 11.000 punëtorë totalisht kanë humbur vendin e tyre të punës. Sa i përket tregut të punës, sa i përket bizneseve, e tregova edhe më herët, 51% pritet tremujori tretë që ka qenë dhe 58% ishte pritur tremujori katë. Si
Gjyqtari i procedurës para prake, Nikolas Gwilo, ua ka vazhduar para burgimin, dy krereve të ovële së uqëkës Hysni Gucati e Nasim Haradinaj. Gwilo ka kërkuar nga palët që deri me një mëndatën një shkur të dërgojnë para shtresat e tyre për lirim e kusht, pra deri në rishikimin tjetër të para burgimit. Gjykata ka konsideruar në vendimin e saj se pavarësisht kushteve të propozuar nga avokatët mbrojtës, ekziston sërish rrezik që të akuzuarit të ndërhyjnë në proces. Këtë edicion të lajmeve vazhdojmë me informacionet të tjera se i përket fushës së drejtësisë. Kryetari i gjykatës së apelit, Hasan Shala, është shprehur i pakënaqur me vendimet që merren nga gjykata vendore sa u përket rasteve që kanë të bëjnë me korrupsion në shkallën e parë, të dytë dhe ata të gjykatës supreme. Sipas tij, dënimet me kusht për korrupsion duhet të hiqen, ndonëse vlerëson se vitet e fundit s'ka pasur dënime të tilla. Kur kemi të bëjmë me vepra penale të karakterit korruptiv, unë konsideroj se gjyqtarët nuk duhet të japin dënim me kusht nga se ajo stimulim për me keqpërdorur detyrën dhe apet. Mirë po, duhet të jetë edhe si preventiv, se dhe qëllimi i dënimit është jetë preventiv, për shkak se mos përsëriten ato. E në ne, nëse japim dënime me kusht, atëherë ne jemi ka stimulojmë, që konsiderojnë këto vjetë të fundit, nuk kemi dënime me kusht. Të ndërruar shikues, ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më treja, do të takohem sigurisht në edicion në orës 12:00. Ne joftojmë edhe më tutje të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Televizionit Publik të Kosovës.